Mirëdita, sot miratuam dy vendime të rëndësishme që lidhen me rritjen e sigurisë në rajon, por edhe me krijimin e lehtësirave të lëvizjes në Ballkanin Perëndimor. I pari ka të bëjë me lëvizjen e lirë të shtetasve në Ballkanin Perëndimor vetëm me dokument identiteti. Është një marrëveshje që është nënshkruar në Berlin në nëntorin e vitit të kaluar dhe tashmë qeveria shqiptare e miraton këtë gjë që do të thotë që me hyrjen në fuqi të këtij vendimi të gjithë shtetasit e Ballkanit Perëndimor mund të vinë dhe qarkullojnë lirshëm në Shqipëri vetëm me dokumentin e identitetit. Kjo është në frymën e dy nismave shumë të rëndësishme për forcimin e rajonit e Ballkanit Perëndimor të nismës Berlinit dhe të Ballkanit të hapur, një nga tre shtyllat, si që kemi thënë, pra lëvizja lirë e njerëzve, e kapitalit dhe dhe e madrave. Dhe i dyti ka të bëj me marveshen e nëshkruar me Macedoninë e Veriut për krimin e task forcave për të adresuar luftën kundër krimit të organizuar edhe trafiqeve. Është një marveshe që duhet ratifikohet në parlamentin e Shqipëris, kështu që sot miratuam vendimin e qeveris, do krijojmë në basë kësaj marveshje task force-a që do adresojnë konkretisht çështjet caktuara që lidhen me krimin organizuar dhe që i takojnë të dy vëndeve dhe ku përcaktohen të gjithë modalitetet e këti bashkimi. Është një marveshje që na sjell akoma më afër me fqinjin ton me Macedoninë e Veriut. Ne tashmë kemi një eksperiencë goxha të madhe me task force-at apo me grupet e përbashkëta të hetimit dhe operacionale me vendet e Europës. Vetëm në vitin që kaloi kemi pasur mbi 20 të tilla operacionet përbashkëta me policitë partnere të Europës, kështu që tashmë edhe me Maqedoninë e Veriut krijojmë infrastrukturën ligjore për të pasur bashkëpunime të kësaj natyre. Dhe një vendim i tretë që ka të bëjë me miratimin e planit veprimit për luftën kundër krimit organizuar dhe krimit e rëndave për 2023-2025, një plan veprimi i detajuar që është parë dhe dizenjuar me shumë kujdes edhe në koordinim me partnerët tanë. Të rejat në plan e veprimit mund veçoja krijimin e agjensisë për rikuperimin e aseteve apo për trajnimin në mënyrë të gjërë në fushën në kibernetike. Është një plan që besoj se do ta çojë një stat tjetër. Janë përcaktuar afate, veprime të caktuara me afatet konkrete që do ta çojë një stat tjetër besoj në luftën kundër krimit të organizuar dhe krimit të rënda. Faleminderit. Eksio Lasheu, Euronews Albania, zoti Cuci, prej disa ditësh policia e shtetit ka kryer një aksion i cili po vijon për heqjen e kamerave të palishme në të gjithë vendin të vendosura në qytete. Pse tani dhe pse në këto momente kjo ndërhyrje? Pse nuk ka ndodhur më parë? A ka patur dieni policia e shtetit për këto kamera? Dhe nëse po, a ka mbyllur syt? Faleminderit. Besoj se lajmi këtu është që ne po ndërhyjm. Dhe kjo është një gjë besoj unë shumë pozitive në lidhje me luftën kundër krimit të organizuar. Sigurisht që ka pasur një lloj kamuflimi, sepse përsa i takon bizneseve, ka detyrim ligjor që çdo biznes të mbajë kamerat që survejojnë ambientin ku zhvillojnë bizneset, por unë mendoj që duhet ja lejmë këtë gjë të shkuarës dhe të përqendrohemi dhe të shohim për të gjithë këtë punë që po bën policia për të dhënë një tjetër mesazh shumë të qartë të krimit të organizuar edhe çdo shkelsi tjetër të ligjit që nuk ka hapësira më të paktën për të krijuar një mjedis ku mund të veprojnë të lirë. Dhe unë mendoj që kjo është një nga lëvizjet më të mira të policisë dhe fillimi mbar i vitit për policinë e shtetit. Kështu që besoj unë sot ne duhet të flasim pikërisht për këtë lajm, për të mirën që ka kjo lëvizje e policisë. Faleminderit. Skandalin e Mek Gonigal
A ka pasur policia shqiptare asistencë nga këta zyrtar të FBI-s, nga deklarimet e kryeministrit Edi Rama, ai ka thënë se takimet kanë qenë informale, por në fakt rezulton se zoti Luis Bladel apo edhe Mek Gonigal janë pajtuar dhe janë përfshirë në zbardhjen e disa ngjarjeve në vend. Jo, policia ka policia shqiptare ka marrëdhënie me institucionin, me FBI-n dhe jo me persona të caktuara. Ne dhe policia vazhdimisht është asistuar në bazë të një marrëveshje partneriteti që ne kemi, partneritet strategjik që ne kemi me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Hera fundit konkrete ka qenë në rastin e sulmit kibernetik. Mos harrojmë që në të dyja rastet, pra edhe në sulmit që psuan që psoi sistemet që manexhon Akshi, po dhe sulmet që psuan, që psuam ne apo sistemet e policisë së shtetit, ne kemi pasur me një herë ndimën e FBI-t dhe besoj që ka qenë një ndimë të çmuar sepse kanë qenë ata dhe ekspertiza tyre e thellë në këtë fush që kanë identifikuar më së miri pastaj dhe origjinën e sulmeve kibernetike. Kështu që unë dua të them këtë gjë që ne marrëdhëniet i kemi me institucionin, ne marrëdhëniet i kemi me FBI-n. Emrat e përveçëm pastaj takon FBI-t apo institucionit, agjencisë për kace për ti vendosur. Unë personalisht nuk e kam takuar nëse jeni kurioz për ta ditur. Bazuar te kjo çështje, bazuar nga të dhënat e sistemit TIMS, sa ka Ministria e Brendshme informacione lidhur me hyrjet dhe daljet të ish zyrtarit të FBI-s Mek Gonigal në Shqipëri? Ato duhet të jenë sistem patjetër, nuk është një sekret. Faleminderit.